Pas një eksperiencë disa vjeçare në shërbimin diplomatik, ambasadori Berisha vjen me një vepër, ku rrëfen kujtimet nga puna e tij si përfaqësues i shtetit shqiptar në disa nga vendet më të rëndësishme të botës. Fillon me ditën e parë të karrierës time si diplomat në Stambolli në 1997, kontributi në kuadër të organizatave shqiptare që veprojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç është Liga e Qytetarëve Shqiptarë Amerikanë dhe Botë. Pastaj vjen tek një kontribut në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe mbyllet me vitet të shërbimit tim si ambasador i Republikës së Shqipërisë në Mbretërinë e Bashkuar. Mal Berisha rrëfen edhe arsyet pse gjatë shërbimit të tij si diplomat zgjodhi të ishte një përfaqësues i pushtetit të butë, duke prezantuar në vendet ku shërbeu një Shqipëri të bukur dhe me një histori që ja vlen të hulumtohet. Tërë libri është i ndërtuar në mënyrë të tillë që nëpërmjet të gjëra më të bukura që ka kombi shqiptar, që mbartin ne shqiptarët, të implementuara, të zbatuara në praktikën e punës diplomatike, dhe sjellin jo vetëm, si të them, diplomatin ose të disa figurat sektorat, po vetë popullin shqiptar, po për audiencë të rrëja si një popull fisni, si një popull që ka tradita shumë të lashta, si një popull me histori shumë të lavdishme, si një popull me virtyte të larta dhe libri në fakt është, si më thënë, unë kam thënë herë të edhe një hymë dashurie për vendin tonë, për njerëzit tanë dhe për mënyrën se si ne ato mund të paraqesim të kujtë, që ata, si më thënë, të bien dashuri, të bëhen, të kenë simpati për ne, përkundër shumë gjëra të cilat nxisin antipatinë, ngjarjet e padëshuara që ndodhin me njerëz tanë edhe jashtë dhe brenda. Promovimi bëri bashkë në sallën e Universitetit Fanoli në Korçë, student dhe pedagog, si dhe emra të njohur të artit dhe letërsisë korçare. Si pjesë e promovimit u shfaqe edhe një material i shkurtër filmik që ndalej në disa nga momentet më të rëndësishme të jetës dhe karrierës së Mal Berishës.